E që tash jena gati. Robi plaket kur do vet, Robi plaket kur do vet, Robi plaket kur do vet. Qysh e qëlloj gjithë, qëtu po më nxini. A pe numëroj unë, a ju po më numëroni mue. Mirë mrama, Klan Kosova, robi plaket kur don vet, Santion. Se s'jena po më ti. Me di gugja ku ka sot, a? Me tri edhe një që atje. Qa s'po bën gorenja? E, për teknika, ma për që po bën edhe xhempera e duksa. I kena po sponsor, kështu që një pi shpis pja bojna një marketing. A muj dole? Nga dole. Pak, është i qikë fresk që thojnë këta nga Shqipëria. A të ko mungu? Se po ke mungu, po gja ke mungu në emisionin e fundit. Thash. Bash shpirti nuk ka knaqë. Apo? Po ordha nisa që të në vend tonin, ja kena nënshkru kontratën, po unë s'foli. E të s'du me të kallzu. Unë në mantanisë, sa? Ti në mantanisë, të të robi plaket, ku të vetë, edhe ki pa frisin për pimrapa. Ofër. Ha? Pse bre bre? Pse po më ngut? O, pse bre po më ngut? A të më ngut, të më të thonë ty. Ej, frenë e ki gej. Ti me të më... Patrici gej. Krejt më në të pas, një gej nuk ka. Në familjen tonë, një e këna pas, ketë e këna shiq atë. Luxor Hoteli, është taj ven. Si të kaloni kufinin, do me thonë Kosovë, Maqedoni, Bllacë, në anën e djathtë nuk mundet me ikë një reklam shumë të madhe ka dhe unë jem aty në atë. Billboard, bravo bre, o, unë nuk kam forcë pa qitë forcën. Po ishe martu me që ta hajdres që tash. Do me thonë, shkoni aty e merrni dhomën, shpesh shumë ka ra me shku jashtë, sidomos nëpër koncerte, fluturimet janë shumë herët. Do me thonë, e merrshim dhomën, e bëjshim një tush, u veshshim, shkeshim me knu, kur u kthejshim, do me thonë, çarshafi që është se kena prej keq, edhe direkt në aeroport. Do me thonë, kena marrë dhomën, viso për një tush, edhe për m'u ndru. Edhe një që të në Luxor Hotel muni m'ja bo qashtu, se ka të lifar loja e të lifar sene mrena në atë hotel. E reklamimi në aeroport është pjesë e Santit. Të gjitha bizneset e Kosovës, po ashtu edhe ato të diasporës, mundeni me reklamu në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. Kur se di cila kamerë më kapë veç. Qyre me të kuqe, apshe? I kanë qitë këto drita sa sunë s'desha. Unë me të kuqe, unë se këqyri mu. Jo, mi të i të kuqe, se se desha që është e kuqe, që ta shumë me gjelbër. Qysh ka lume në pushim? E ki Qysh ku haru mi dhonë do sulfata, jo, po do këto. Sulfat. Ato a, mo. Mo, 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 mo. O, pasha zotit. S'ki ren. S'ki ren. Ketë ma olla qutë për rinë. Ti te, a? Po pe unë e një, po. Nëse dhe një pa e provu, kjo është late night show, unë e këtu, qka do që i foli, është hajgare, mos i merrni shumë seriozisht, po, kur o pjesa sponsorave, unë nuk bëj hajgare. Shyqyr që ju kemi dhe faleminderit që ju kemi, se mos t'ishit konë ju na s'kishim mujt me majtë këtë farë emisioni. Isholla ke thy komën, bile, në në ta qifsha. Kurgjo, këtu jemi, shumë studio kemi, edhe dikush rrëzun atë pjesën atje. Provone një tablet tre agra. Do me thonë, me bo me qëllu që femën, me shoqe. Edhe vllaznit ja qenë. Kur e kom provu për herë të parë që të farë tablete tre agra, do me thonë, e pa ta qini djalë të migjës edhe fene, edhe fene pa të ndru. E drejt fenë. Që të fore ja kum vjedh një shokut tonë, s'guxoj m'ja përmen emnin, se thot me njerë. Që? Mentori që, se po fojë. Qështu? Kush ka nevojë, s'do me thonë ta shket me pru ato. Unë e ka njerë po jam i lëthë, së në tion, pja futi gjë. E, pjesën e hepsit e kemi mande, ajo është ma e mira, po. Unë i kom do vica për sonte, pi thot gjyshi, tu hec me nipin e vet nëpër rrugë edhe pi thot, mshefu tha se mësusja, a din e si e shku tha në shkollë sot. Tha jo, tha mshefu ti, tha se unë ju kum thonë që e dek ti, po dhe? Gjatë, këna po së tre, ka dek gjyshja. A, pe, pe thirr nona djalin e vet në shpi. Zemra mamit, ma kalo pak babi në telefon. Ta të Shqipnisë kanë konë. Babi nuk vjen sot, se po flet me kamerë me një zonjë të varfër. Po flet me kamerë me një zonjë të varfër. Po nga e diti shpirti mamit që është e varfër, ajo zonja, tha s'ka asnjë rrobë në trup mami. Që s'ka pesha hiç aty ku ka e varfër. Oj luçka tu fol me gratë zëllak. Por në me gratë trasha që ka shkute. Që të kështë me Tha qaq e kom pos, tha fëminin e varfën, tha mos të kisha pos, mos të kisha konë moshkull, s'di me qa kisha lujtë. A pe din? është e vërtet që shqiptarët e kanë pak të madhë, se s'kan pos me çka me lujtë. Me ngreje, ngreje. Po dhe luje, luje, vërce, vërce, vërce. Bolli ble... Gëzuar. Bolli bleshin patrisit lojnë apo vallojnë. Zgjav keme lujtë me të tash me zërë. Tha, një shok jami pak është mbi pesh. Tha, kur po hypin vagë, tha, po, po shkrun aty në vagë, tha, e, një ka një, mos hypni ma shumë, kështë një ka një, aty mos e gutni. A i vetë. A tjetër shok e kom pas 123 kg. Kur dilke aty 1, 2, 3, ky alo prit ke aty, menoj ke që 1, 2, 3, go, aty kështë tash janë njës vaga. Jo, le që kemi, trosh. Uh, Tha doktor, tha ja kom nis, tha me, me po ondra, tha kitra. Qysh be, tha kitra tu lujtë futbol. A, tha, kapi, tha, qëto tableta, tha dhe nisja pi sontit mi njerë mi pi. Tha, bëm pi nesër, tha se son të finalja. e ka hongre, mo, s'ko mo. Edhe qëta dhe pe kry. Tha nëse e ki, tha karin e madh. Qysh me këqyri pa thysë me njerë, në që më kjerë. E ndrova se fak, faktimisht, e kum pos një shok, se kemi thonë faktikisht, faktimisht. Jo, e ndrova për shkak te edhe pathisit se mërë keq. Se, vici është, jo, vici po kështu një thonje. Tha nëse e ki karin e vogël, tha këqyr, bile parfimin e pas të mirë, tha bile me vrej diçka femna. Me... Kështu që Patris, parfim mos që t'heq. Sot i kum kap ju edhe ty edhe Patrisit se javën e kalume keni mungu, kështu që mos mungoni se nonën vaqi. Pa humbër kohë, na shkojmë pak me marketing edhe kthehem me musafirin e sontëm kena më knaqë muhabet e muzikë. Pa humbër kohë, e ftojmë musafirin e sontëm e ai është. Please welcome, Gjibani! Bravo Bendi, bravo Santion, qysh ja e muj dole, jo mër ti e këtu. Plako, mi se na erdhe, faleminderit që ke gjetë kohë mas pari me ardhë nga Tirana, apo? Po. Faleminderit edhe njerë, Santiano. Gjiban, mirë se je ardhë, shumë kënaqësi me të pasë në studio. Mirë se ju gjeta, gëzuar pavarësinë, faleminderit ju që gjetët kohë për mu edhe që më respektut me ftesën që më bot, është privilegj. Faleminderit shumë e kemi pas ndërmend edhe ma herët, po ajo dalja nga Big Brother gjuhën krejt, televizionet e ato, kjo është pak ma ndryshe është late night show, Ti edhe edhe je edhe muzikant, edhe këngëtar, kështu që edhe bëjmë muhabet edhe pak këndojmë, që për që kena me këndu diçka sonte, Po, po, absolutisht, absolutisht. Shumë mirë. Santi? Unë e mas parë du me vetë qysh e ki emrin komplet. Po, dhe. Po, se Gjiban, Se- aty në Tetova, të ka ra me shku nërë? Jo, Se ti me shku në Tetova, ta bojnë Gjiban o Gjiban? Gjiban o Se Gjiban, kështë edhe Gjibojsh. Gjibani, Golden Bani, Arbani, Arban e kam Arban emrin. emrin. Arban e kam emrin, Arban për Lala. Për Lala mbi emni. Po, Me origjinë nga Mirditor jam. unë. Mirditorja. Po, po, Mirditor. E, a e kuptove? Po. Po, a sone shumicën e këtyre artistave që i kanë këto nickname që i kanë këto emnat artistik, nuk ja u di emnat të... S'ke faj, Po. ka qenë koha, so, ky emër, do më thënë, ky pseudonim artistik më ka ngel qysh në vitet 2000, Po. që kam fillu më marrë me rap, edhe qa ban G, si je G, u përdor dhe kjo G, kështu si titull, një gjoshi më Warren G, Snoop D, Double Po. G, edhe G Bani. Gjibani, po, ani shumë mirë, ti e ke përshtat mirë, është interesant kjo puna e Gilit këngëtarës tonë të Okej, po mirënjohur se e që e ki- e përshëndesim, kishim- E kishim te Bigu, e E keni përshëndesim. pas te Bigi, Po edhe Gilin edhe Gili, Redonin. e, Fevzije, Fevzije Konushevci Gili. Okej. Po, kjo është nickname, kur ka qenë i vogël, Gili, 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 ose naj, diçka që ashtu ka qenë që përqenë dhe i ka met që ashtu sa ajo. Para se mu bo artiste, para se mu bo këngëtare, e kanë thirë Gili. Interesante, Po. nuk e dija. Që na Santionin e thirim Naser, këtë pa lidhje aty, po i ka met që ashtu që me bo. Gjiban, qa kemi të reja? Çka po ndodh në Tiranë, në Shqipëri, e, në stradën shqiptare? E, Estrada shqiptare, me thënë drejtën, është okupu, është pushtu nga një klan i caktuar, edhe as nuk lejnë njeri me hy, as nuk lejnë njeri me dal. Se po duket sikur ca talente të mira që duan mu fut, e nuk po flas për veten time, se unë jam i hershëm. Po, po për këta edhe tjerë. ca të ri që duan mu fut, po e kanë pamundur, po po duket sikur edhe disa janë lodh, edhe bash duan me e lan, po s'po munden as me e lan. E Sikur me vërtet. kaq vite karrierë që kanë për arsye se në Shqipëri mungon kjo e, legjislatura e drejtave të autorit, edhe si te ne është- njëjtë, po. është është dasht shumë prej artistëve me tanë këto superhite që i kanë është dasht veç me net me bo pushime, edhe mu pagu disi me drejtat e autorit që ju performohet këngë E vërtet. në për lokale. S'po munden me lan, po, po duhet me, me punu akoma me sa për tu financat e familjen. Kjo është Njëjtë kemi gjendja. edhe na në Kosovë këtë problem edhe është, është gjëna. Dhe mës, a di sa komponimet e janë, e sa tekstet e sa, ato janë drejtat e autorit, apo kupton, se cila radio që ti lëshon ty dikon në krejt Evropën, në krejt botën e. Se tash këngë shqipe po ndëgjon edhe në Zvicër po bon Tash top. po, mos sa preft armiku llafin, po marr shembull për shembull Suedin ose Greqinë që kam jetuar në këto dy vende, se në Angli nuk kanë se jam marrë shumë me punën e muzikës, po në këto dy vendet e tjera, kënga jote edhe në dasëm bë mu luajt, ai vjen dikush edhe deklaron një playlist, deklaron e ti qashtu duhet ta deklarosh atë playlistën, edhe është një organ kompetent që merret me këtë punë. Edhe ti e pagun një përqindje, kjo përqindje u ndahet, u, u shpërndahet Robertit, Banit, tjetrit, tjetrit, secili sipas e, E vërtet, në Jugosllavi e kemi pas Sokojin. Edhe gjithë muzikantat, këngëtarët, kompozitorët, ato e, e ka përjetu baba jon, babi jem edhe i Polit edhe i Patrisit, se i kom qunat në vend aty vëllezërit. Dhe më thonë, në qershor ka qenë koha e tanë tjemave, kur shkej ke mami e ndjera, ajo shkej ke mi marë ato në qershor, 18.000 marka, 20.000 marka që janë mbledh gjitha komponimet Fiks. që janë lëshu në gjithë Jugosllavinë të babait tim. Fiks. E me ato lekur në 17.000 ja jepsha familjes, 1.000 mersha për veti. Edhe më ande, ja jepsha shto 1.000 këtëve, 17.000 mersha Si, për veti. si i përdor, se kurioz jam me e ditë. Po atë natë ku kum qenë i vogël, i kum shu viçkarit. Okej. Blejsha bicikleta, motora, që zëre, Okej, po. nice. Pas kanë shku për një qëllim të mirë. Po, me që dorët maj, që do tash e vënoj edhe orën, që më majt pak dorën se... Se shi qa orë kam. E, kjo është late night show, na gjithmonë edhe kërkojmë falje. Pse Është- kështu? Është 11:15, fillon natën, fëmijët ish dasht me qenë në gjumë. Po. edhe pse aty shkruan që është plus Po. 16, na kërkojmë gjithmonë falje. Tash ne mirë bëjmë si Apo kërkojmë, kupton? mirë bëjmë si kërkojmë falje, po e kam pas një shok në Athinë nektarin, thotë o ban thotë njerëzit e dinë se çat presin nga ne. E din Ata çfarë e presin, dinë çfarë me po, prit qështu prej që neve, edhe- domethënë tash Po. E ku pasun edhe një shok dhe ke kumro me një shoqni të keqe, aty na na, na vike keq të ke kari ma thej. Aty na të prit që aty minimu, aty na do me zero, kari ma dhej ullo. Kuke, on fire. Po ç'a Më tre orë duket mos pisha gabë me sa e provu. ki jam, Po mo. pa zotin, Patrici s'ka me mujt mu ul në karik. Që ti thiri bile ti porositi një ti copa minjer. Gjiboni kjo rrugës. Na mytën ata nove. Tu vozit gjerë të apo këtu e largu pak kështu me dorë. Jo ma, jo ma, jo ma, jo ma larg se mram, ky muhabet. A po, a? Po, në Tiranë. Në Tiranë? Po, e falemderit që se më shikon, je shumë e mirë. Po, po, ma ka thy. Për zotin? Po, për zotin, po. Bash ma ka knaq shpirtin, shumë nice. Që unë në Tiranë, si të fut në Tiranë, aty ta e ku ka qenë e Shqiponja, aty në, po, ku ka qenë aty, si të fut, po, hiq pa kurrfarë tablete më qohet. Po më qohet lente, që më përmendi. Kishe kolli. Hajde, Santi Unë, unë si të futem Prishtinë bin dashuri. Për zotin. Për zotin, shumë bukur aja. Interesant, more, neve na duken të bukura ato Tiranës, në shta di që si kemi. Jo, unë e kam ba edhe një kangë, e kam postu, biles në internet s'ka hec hiç, po quhet Qikat Kosovare. Thot, mos u prek në sedër, se nuk du me të prek në sedër, qikat nga Kosova sikur ka një hije tjetër. E ka një hije tjetër. E ka një hije tjetër. Pasha zotin, unë kisha pos qef me pos një të Tiranës, një të Prishtinës. Po mirë është. Do më thonë kushtet i kam, tre agrat janë, me të dyjat me jetu, atë po. Nice. Unë e Tiranë... Kërshi kap me zvete, tu mos u marrë vesh, atë kërshi, unë e të hi për kthys. Ka del. Unë e Tiranës një të Korçës. Një të Korçës. Korçaret e Korçaret, plako janë të Elifarën e kemi nga Korça. Elifara, nice. 102 vjet, çfarë femne? Ja, se. Përshëndesim, kena gjanë shumë. Janë të bukra shqiptaret, po po tregoj këta të huj që jem, janë këtu në Kosovë pas luftës, mhm. që jetojnë edhe punojnë këtu, çmenden. A neve nuk na kanë ndokë se që ti kena pasë. Dhe na tu, jo latinkat, jo këto, jo këto. Jo, zemra, me shqiptare nuk ka. Gjiban, cili ka qenë naj moment ma sfidus që ki pas gjatë karrierës edhe qysh e ki kalu? Momenti ma sfidus që kam pas gjatë karrierës, duke pas parasysh që pjesë e karrierës time nuk është vetëm skena e muzikës, po edhe pjesëmarrja në Big, po më duhet me thënë që ka qenë një moment në Big Brother, edhe ka qenë momenti kur te prime-i i parë, pat ndodhë një situatë te dushi, mes meje edhe një ish banore tjetër, edhe shumë e sikletshëm, po dashke do më thënë, ajo vajza ishte lëndu me drejt shumë, Valbona, cilën e përshëndesim. Do të thotë femër ka qenë. Po, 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 vajzë, edhe unë e bona një gjest aty ke dushi, tu dash pak me provoku me nës pak lojën, e, goca ishte lëndu, ishte, ishte ofendu, edhe qaj ka qenë momenti më i sikletshëm që ka pas nëjherë në karrierë time, biles sa që i kërkova falje, thash unë po du me e lanë, thash. A ke ngacmu me, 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 me dora fizikisht? Me... Jo, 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 ja, pse me, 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 fjalë, me fjalë e me shikime. A e po. ka ditë ku ka, ku ka hi, Big Brother? Ja, mirë, okej. A kupton po që ka jo, prekë edhe ti. Ene unë, ene unë kam menu fiks sikur po menon ti. Qështu menova në unë, thash, vëlla, formati i po. tillë, ama e, duhet me, domethënë, duhet ta kisha menu që vajzat a disi sensitive janë qenie emocionale, nuk janë si ne meshkujt që shkojmë me logjikë, këto me emocione, po të, po të lëndohen, po të ofendohen, s'ka djalë nane që merret me to, ma sone. E vërtet, e vërtet. Që kjo pas ka qenë? Okej. A i kena dhe do pyetje me kështu me spec? Se kjo e ka një spec në dorë. Ha? A m'ja bua? Po, qysh mos m'ja bo Gjibani ku ka i hapur. Unë e kom shumë këtu. So i ki bre? So pje, unë për 20 euro. Jo, të kom. Por, zotë. Po, Me numër, cili numër, zgjedhe pi njëshit dhe vetë një numër. Që ku thot, Shtata, kam lind, kam, kam lind, po kam lind, kam lind. Se na kam etë shkjo Kam lind shtati, shtati, 81-shit, shtat, korrik, kam lind, tash mos me zgjidhun shtatën, Që bash të këqyri me shtatë, cila studio për lajmëron, se na këtu i kemi disa studio. Shtatë, që ja? Alo. Cilë të një jo? Që të kapë me neva, në unë në peve o qifsha. Se fërë zhurën për bëni. 700. Zgatë një me rreze, ta unë kësha një teze. A i keni Shqipëri këto? Na kanë ngel neve kur kemi qenë tri, për shembull. Kur ka thonë dikush çka, ha mo të nga. A, i, a i kanë edhe Shqipëri kena pas, do, qëtu e kena pas? I kanë, por shi qa bëhet, unë kam hik i vogël, kam hik 12 vjeç, edhe bile kishin edhe këta që ngacmoshin me të fol të, të shan nanën njëri tjetrit. Unë as nuk e kam shan nanën njeriu, as nuk e kam lejue. Po. Se mu, unë s'kam mujt, domethënë se di, nuk, nuk më rrin mirë. Ma, si ama dorën ma pim shportën. Po, Çfarë fjale këto dhe më zbisë? Grema gishtin? Ja, qëtu s'ka. Jo. Shkoj me shtoshin. E, këto morët e duja. Edhe James Bond. Ama vetëm diçka, ka dal, ka dal fjala, sikur qa do numri që të zgjedhi mysafiri i ftumi, ti të njëjtën pyetje ban. Kështu që Po dhe këto fare. Po, që shtu ka dal fjala. Kush tha vëlla? Nëpërmjet artistave Po është njëri që që po fol. Se di se kush. Ja, s'ka shans. Okej. S'pja përmene me emrin kush ka fol se i dhnohet sa sa më një thotë pse. Ajo ka kallzu. Shtoqi, na të këshyri unë, që unë jam këtu. E, që do më bëta ta Si po ja ban? Ku është shtoqi? Po po ja ban si. 1 2 3 4 5 6 7. Unë, çe shtoqi këta, si çka? Robi. Je t'ja bo si Arbër Hajdari me Ledionin, kur vjen zarfi i zi, tash munohet Arbri, e zgjat pak kokën me e pa, e din, po, po. cili a emër, po, nuk e di tash, a e din a s'e din. S'e di a e din a s'e din emrin, ama edhe ti nuk e di a e din a s'e di pyetjen, a, a thjesht po bën gjë Apo thu që dihet çdo sen aty. S'e di. Hajde ta kqyrim. Vendi ma i çuditshëm ku ke kry marrëdhënie seksuale. Që pyetje ma kanë bërë dhe mu. Tash aty pe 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 ndërprej disa intervista kur ma bojnë. Me thonë, po ku me marrë, me orë puna deti që aty, se Si qa- veni. A di ku a puna? Puna se unë nuk kanë se jam në i qirë si madh, si do ma thanë s'kam vlan vend pa, Po, pa shije. po, po, se ka të shqiptar. A kupton? Po, jo se Ka të shqiptar. Unë, unë nuk jam i se këti, unë jam personi, a di artisti, do ma thënë tipik, që unë bin dashuri, unë para bin dashuri, masana e e shi, a kupton? Do ma thënë, Pa, nuk sha, ka zoti, se po. shumica, shumica Ke ndryshe po dukesh, Shumica a pse që robe s'bo a me din, paragjyku shumica njerëz. robe a din, para po shi, masana po bin dashuri. Tash unë, veni më i çuditshëm, do ma thënë, që kam bërë në herë dashuri, ka qenë jashtë një pallati. Po ka qenë ora 3 e natës. No, në rrugë, jashtë. Po, bash jashtë jashtë hyrjes, pallatit, po. po, që aty, po. Unë e kum provu në aeroplan, ama vetë shtë i kum shumë me dorë. O, qatë djallin e miqës gjënës. E, lënë më djalin e E, ndrej fe njerin, Ramazan. E, kërkon falje se sidomos kjo javë, jeni në mujin e shejtë të Ramazanit. A, tash- A, s'ka lidhje. Agjerim të lehtë, Zoti Kabul jo boft. O, ju një mund, Kjo Zoti. late night show që shki është kjo. atë, po, Jo se- një mund zoti, edhe Ky me besim... kamerë dhe me tesbih. Edhe, edhe besimtarët musliman, edhe besimtarët katolik, se fillon agjërimi, fillon kreshma. Kur është në prill? E, me 18, më është tash 18 Tash? shkurt, po. Kështu që u apranov zoti agjërimin. Të dy palëve. A na këtu jena në orë të punës. E, kjo, a di, A e boni Una qatë o pyetje? Aman, po du me thënë diçka, më fal. O, lirisht, Tash, zemra e me. Sigur, sigur urova unë besimtar tani që u apranov zoti agjërimin, është një vajzë këtu, është shumë e bukur, edhe ne të thanë të folë të me Robertin, me Shire, me njëna me tjeta pa në ardhë turp, e tash kur, ju- kur urova agjërimin, ke shkret ati po bëke faleminderit, tash. A e kupton se sa, do më thënë, imagjino tash sa e mirë kuptueshme. Sa e gjashtë është, e Shumë e vërtet. mirë kuptueshme. Unë e s'po ta qare pa e përmend, se më ronë mend që është edhe Ramazan, po jeta vazhdon. Jeta pra vazhdon. E përshëndesim Elin. Eli Molaj, po, a shumë kongë e mirë. A të knujna? Po, po. Por zotin, A shumë ma kishit bën qefe. por zotin e Po, ki zot, qef po, që të kongë. jo, unë- Nuk e di pse nuk e kum knu ma herët. Po, zot, po kësa. Shumë re, Shtash po me kena me njerë. ta knu me njerë. Bëni edhe një pyetje, unë po bona gati. E juve ju hithë për A zgati. je, që të pyetje po ja bëj kështu ti s'po lo me zgjedh Cilën? numër, se po du me vet, a Se je pas kanë lidhja, i a je boksericat single? në koqe. Jam single. Pa numra hiç. Oh, ku ku po e fort, ku ka menua që pak më e butë. O, tu theft qofa jo, rabi. E, e tashi që the, tashi që the e fort që nga menova se ja pak më e butë. Apo e trego pak atë barsaletën se e tregon ti një barsaletë bukur shumë. Aty ke recepcioni i hotelit me njanin që Ah. a fis. Se na se s'po di unë. E paska, po, kjo barceletë është vendin e pare ka. Se Hajde. veç kjo ka qenë të garu. S'ka pos tjera. Zakonisht shqiptarët kur futën në hotel, ë, s'kan, atë s'kan durim me prit. Edhe aty ka qenë një zoj ë, tu prit mrapa ti. Edhe ky kur i ka ardhur reni aty në recepcion, ai ai bot thu se është tu punu aty në vend të asaj gocës. Ti thuj, ma jep numrin 220 edhe ajo kthehet mrapa e merr. Po shqiptari tu i tregu dhe asaj ku është. Apo ma jep 220 që ku e ki mrapa që aty. A din tu i qit me dur në recepcion, edhe kur largohet nga recepcioni me brylim shën asaj zojës në cicë. Sinjores. Po, edhe ajo, shketa qa me bo dhe kthehet kë. Tha, isholla ma bën halal. Tha, që e ki, tha, ë, qysh është më renonja, qysh se pasna. Përgjigjen e di unë. Përgjigjen e din. Çaj tha kjo? Ajo tha, ajo çaj thot, po, kjo i thot. Tha, inshallah, që- tha, po, po, ma tha, bën që e ki, tha, zemrën e butë, qështu që e pas ke cicën, tha, besoj që ma fal. Ajo kish qellu asi nonën për Tiranës, babën Prishtinali. A din asi që, pëse, pëse. që, që, që deklason me njerë. Tha, ti, Haver. tha. malok, A, pse ashtu? haver. Tha, që e ki karin e fort, qështu që e pas ke brylin, tha, unë në 232 jam. Si- Si kreten, e ka sakatu, atë po. Qa ty më ka thira, i tha Robert, një tre agra bjerë ma, tha se kjo po lip ka 7.000 nona mja qi. E, po, bëni edhe një pyetje, cilin numër për nishin dhe në gjashtë? Njëshin, Nishin. Se kena këtu. gjashtën. Mungon. Apa. Që kjo nishi, do më thonë, a? Në pesh. Se një shikua kone hitë, a je single a kështu? Ja, po, Atëherë, po, po. A ja ke bua? Po, na, na, Po, po, kryva, të Hajde, se. qëtë? Njëri single po hajt. Ha që... Hajde. Që tash bën një shtotë, po që të që... rime? E, që tash ko me ta bo shtotë për një... E, tokë të Patrisit tonë. Bën ja. Nëse jeta jote seksuale i shkon kong, cili i shkon titulli ose emri që ja kishe vendosë? Të dua. Okej, mirë shumë. A nive? Jo, s'e niva Përgjigjen. Qa ke? Nëse jeta seksuale ishte pyetja, nëse jeta jote seksuale I shkon kong. I shkon kong, si ja kishe vendos titullin? Ose, Të dua, po, tha. Thosh të dua. Se e du jetën time seksuale. Po, kush mos me dashtë, mërë, po, mos na lash zoti pa pa atë jetë. Të lungoja. Masi po, Elin e përshëndesim, ka qenë këtu musafire dhe është kongë shumë e preferume e jemja kur t'ja nisi mramjeve, kështu që, Edhe neve krejt na pëlqen. po, shpitën e nonës? Special për nonën e Santit, për mamin tënë. Jeta prap vazhdon Kujtimet më vi pas Kjo dashuria jonë mbaroi Me ty më nuk flas Shihemi shumë rrallë Shkëmbej nga një shikim Se ti kam bo hallall Ishe shpirti Jeta prap vazhdon Kujtimet më vi pas Se dashuria jonë mbaroi Me ty më nuk flas Shihemi shumë rrallë Shkëmbej nga një shikim Se ti kom bo hallall Ishe shpirti Aty në shtratin to të vjetër Do të ndaj me dikën tjetër Por imazhi jote tek mua Shpesh më shfaqet dhe se s'dua Në këtë shtrat më puthje mua Të shmitar shtratin do të Më ke thanë shpesh e të dua Dashuria kur nuk dhe Atin e këthim pak seriozitet, atin? Se pja si bash pidhën e nëzë. E o gjiban, gjiban, qa ka tre gjiban, qa ka me, gjiban ishme, gjiban ishme, Gjiban, gjiban, më gjiban. A di si thojnë të to, kur të dhunojnë, që është shumë keq me dhunu dikon, O, bo, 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 bo. po qa ka ndodhë bre, a din, a ka dhunua, nuk be ja ka fajt pa pajt. Kështë ja ka fut pa pyt. A, okej. Ja ka fut pa pyt, ajo i bjen dhunim. Ama si e thojnë ata ma dialekt, edhe ja ka fajt pa pajt. Kurse në Dibër, thojnë të lumë tyta e paedhit. A po, Dibra, edhe Dibra e ka, e ka të ngjajshëm me Kërçovën, Majr, Majr, i kanë që të do fjalë. Janë shumë të E përshëndesim edhe I Dibrën. përshëndesim gjithë, ka shumë vica dhe me ata. E, se janë do fjalë që përngjojnë edhe në gjuhën serbokroate. Okej. Na që kemi jetu këtu në Prishtinë në Kosovë, e dim Ama edhe... su ba merak, sa ne ka ne ka fjalë turke sa duhet. E, pro! E greke, Kështu që, kur ka, italiane. kur ka shku një Kosovar në komunë, A, edhe unë do ta thami Barcaleta. hë? Edhe unë du me thënë Barcaleta. Apo, super, mirë që po dishin Barceleta. Shkon shqiptarin në bashki, në komunë aty, edhe kërset në derë, ai rojtari, ai që punon aty në kështu në komunë i Tetovës, që ta e bo, shtaje be, shtaje! Shtaje i bjen, Shty, ha? me shty. Po, shty, po. A shtaje sërbisht i bjen, çka ki, çka, çka u bo? Po. Edhe ai thot, po vlla, po unë në Kosovar jam jam marrë në Tetovë, mos më fal sërbisht mua, dhe ai i Kosovës, kam menu që mi fol Po, sërbisht. po, po. Sa e bo, të e bo shtaje, kishe shtaje Po. derën. Ma ne e kanë vra. Kurse një herë një shqiptar i Kosovës në Shëngjin, tash fut në plazh aty në det, bë deti, la, e dal e kishte marrë uria shumë, thot po haj diçka. Edhe del e shikon aty një pizzeri, thot apo ma bani diçka me hangër? I thot ky i Shqipërisë, i thot ne thot bëjmë pizza. A një thot pizza çfarë rëndësie ka, veç bëma diçka. bëma pizza. I thot e, tash pika pika zhekut, aty vape, vape madhe, i thot po ti thot e, pizza thot është e nxehtë, po e dimër thot se pizza e nxehtë, thot normal pizza e nxehtë. A, thot, a don pikante? O, njeri, thot, bama veç, thot, qatje, thot, se kam uri shumë, thot, që dush ti veç baje? Edhe tash ky, ja bën me salam pikant, e pica e nxehtë qështu në fund, i thot, ky, thot, si duket po i pëlqen pikante, i shti dhe tabasko. Kështu tabasko e merr ky Kosovës, ha pak, hane pak, Bjer mër thot ujë thot se marova, e ky i Shqipërisë i thot a me gaz a pa gaz? Tash Bjer mër i çakmak e çine. Dhe ma në çakmakun tha shtima në flakën tha shtima në anë. Kallzo që ato me picë dhe te. Cila kja jo? Që ato e kinë telefon. Cila mëre? Ku? Në grup atë. Në grup? Po dhe? Të këta? Aaaa! Gruja pe thirr burin, se këto ma dërgoj Arsimi, zakonisht ky mi dërgon këtu në grup që e kemi atin. Gruja e thirr burin në telefon dhe e pyet, a je në qytet? Buri thot, po, në qytet jam. Ani, merrma një picë. Në Shëngjin. Buri thot, po, me çka me ta marrë? Gruja tha, me suxhuk. O, tha, me çka me ta marrë? Centin s'ta kam, ai, gjithë po. S'ka pas pare me veti. Kurse një herë tjetër, me që thamë për gru e burr, kishte shku burri ke puna edhe i kishte ardhë një dashnor grus. Tashi, një moment bje dera. Mshifu, thot shpejt, thot se burri. Ku mu mshef mër, thot, oj, vetëm gjej ven e futu, mshifu. Ça me ban ky? Shkon e ngjitet sipër dollapit. E, kishte qenë dashnori tjetër. I thot, zemër, më ka marrë malli shpirt. Hik më, i thot, a je në terezi, thot, se kam... Te janë, po, po pres me marrë burrin, jo, thot, unë të du tani. E futet e dashnori tjetër, baba, baba, bje dera, prap. Mshifu, thot, se burri, ku mu mshef, thot, ku dush të gjej ven e futu. Mshifet poshtë krevatit ky. E tash i kishte qenë burri, herën e tretë, mo. Vje burri, thot, po ti thot tu, thot, a duhet me qenë ke puna. Ja mër, thot, çfarë pune, thot, pa e lej punën. Qysh mër, thot, pa e lej punën. A mër, thot, ajo punë shkërdhat, thot, më ka fut në depresion. E thot, e qysh me pagu, thot, këstin e makinës, thot, kena ble makinë t're. Ha, thot, se menon ai sipër. Ky poshtë, tjetri sipër, të është e një gjuhë. Thot, e thot, e po shpinë e re, thot, qysh me pagu, thot, ha mër thot se menon ai sipër. E thot, e po shkollën e fëmijëve, thot, qysh me pagu, ha mër thot se menon ai sipër. Ai del ai sipër, thot, nanën ta qifsha, po ai poshtë, thot, ai atje poshtë, a ka me pagu në gjë, thot, tana unë po i paguaj, thot. Aty ka me për sipër për zotin, kështu, do të thotë. A pagu këtë qim në unë nesen? Edhe një është që është burri tu e thirr, gruja tu e tu e thirr një shoqë në telefon, thot, o e çova, tha, burrin me ble, tha, Shpageta, tha, po, tha, pas ka vdek, tha, e ka shkel kerri ka vdek. Ajo shoqja në telefon, ku, ku, më e çka do me bo, tha, po bëj, tha, pasol. Ajo të e pyshë, çka do me bo, tha, s'ka vdek burri, që do m'ja bo, gjashtë fëmi. Edhe aty s'fasule, Çka do me bo, se di, veç pasol në shtifsha. E, tash me që jemi prapë ke kjo e njëjta gjë, burrë, grue, ushqim. Na ne kam mirë, veç pak se po ka dhëna vita, po. Tash, jo mos e nal, se kjo është e bukur. Tash, I thot, komshiu komshis. I thot, qysh thot, po i ban ti thot, ke në balkon tam thot, po i shikoj thot, i ke do domate të mëdhaja të kuqe, thot, qysh po i ban thot, kaq mirë, thot, kallxoma stilin dhe mua. I thot, një gjë, thot, unë e di çka baj, çdo natë, thot, në orën 12 natës, i tham grus, thot, e në dele ja tregon cicat, thot, domateve, e në domatet, thot, për një muj, dy muj, thot, s'bajnë të mëdhaja të kuqe. Po. A po, në rregull, mas një muj tash, thot, po e baj unë këtë punë. Okej, në rregull, mas një muj takohen prapë shkëmben. I thot, ha thot, ça u bon, thot, a e provova atë stilin? Po, thot, e provova. Ha, thot, si janë domatet, a janë rrit? Jo, domatet, jo, thot, po kastravecat, goxha mirë. Ku, ku vica komplet, mesim, a, a e ki edhe në një një pyetje të nxehtë që të me spec? Kom unë e thash, unë kom shumë, më Hajde me motra jonë, që që është herët e bjevonë. Tash cili numër? Që se këta dy vllazni janë binesh, binjak janë këta dy, tash ky tjetri ma, ma pas ka dërgu një. Hajde. Besimi. A, konga e Sinanit Vllasaliut që është edhe e bukur edhe tradhtare. A do të kërkoj një... Shumë është, ha. Një nder kam me ta kërku, mos një këngë Sinan Vllasaliut, Dudien. Oj Dudie, oj Dudie, dudamoj. S'vështe me kishta ngoj Du të tham nga pa i provu Gje Oj Dudie, oj Dudie, du të moj Jam i ri e mos më le me kishta ngoj Du të tham nga pa i provu Në rini bërke për vlu Oj Dudie, oj Dudie, du dhe moj Jam i ri e mos më le me kush të ngoj Du të tam la pa i provu Në rini më ke. për gru Do bie moj Tonaliteti është E me A. Po, sa zgjuar, e bane, që aty ku ishte me hik sipër shumë. E bona poshtë. Po, dole poshtë shumë bukur. Hajt se e sipër e këllëm. Une... Kur e pash që është shumë nalt, thash hajt se ky poshtë. Une, shife tash se the para ti, a shef sepse nuk duhet me paragjyku njeriun prej pamjes ose prej çka keni gju. Kujt ja hate menja, që, që për ty e din, domethënë ça një gjohe që kur vari madha, kupton, Playboy, playboy, gangster, po kujt ja hate menja që ti edhe pianos pi bje mirë edhe po kënon shumë artist. Ta o zemrë faleminderit shumë se shumica nuk e kanë nuk e kanë ditë derisa kanë fillu këtë show. Kanë thonë ky me tatuja, shkon në palestër. Ja, gangster, do thonë nuk të ka po. dalë, domethënë. Edhe kur e kanë fillu emisionin, piano me këndu plus sensin e humorit. Plus, plus po. mirësjelljen e mikpritjen, që janë karakteristika që ju shkojnë shqiptarit mi po. pas. Une jam çun i Prishtinës edhe prindt i kum pas shkollum edhe jena rrit mirë me shumë dashni, do me thonë, kjo që, ky, ky muhabeti i late night show, këto, këto barcoletat edhe ky, A po kupton, është pak problem te moshat ma të vjetra, a din, po edhe ata kur i kum taku, sidomos jashtë në diasporë kur i takoj, thojnë, po ti, ti qenke mër çun i mirë, aty si në fillim, po, e kemi pas pak problem, po, po. e kanë e kanë akceptu. Po. Kështu që faleminderit që e paske kuptu. Absolutisht, absolutisht. Edhe faleminderit edhe njerë që ke gjetë ku me ardh në emision, na e kemi edhe një pjesë tjetër, kemi me aktru diçka aty, po a e puna e kongës, si the Dudia, është shumë kongë e mirë, po Sinoni e ka një edhe e bukur edhe tradhtare. E në Tetovë, tash ma dërgoj Besimi, vllau i Arsimit, në Tetovë kësaj konge i thojnë e në e majrë, e në rëspaj. Gjithë bësh? E, parë zoten, me që po flasim... Për... Ama ketë që të majrat janë rëspaja. Me që, me që po flasim... Sa e mira nisje. Ja futa një kënë nisën, na nisën e kena këtu hasret, a i thuni edhe ju jo, se, jo, se di, se di këtë fjalë hasret. E, kur është një fjalë... Vetëm. E, yll, yll, e mirë. Vetëm një vajzë kur është familje. Ah, okej, të shtrejt. Të shtrejt, mo. Ashtu është, a, kur janë katër çuna e një gocë. E vetmja, mo. E vetmja, po, e. Po. Na kemi hasret, kjo ka met prej... Prej, më duket për kinezishtë, të është kjo. Edhe na kena fjalë turke sa dush, e na e kemi veç këto, e nuk e ngucim shpesh, po që sonë të e nguca. Me që, me që, me që fole para për shqiptarët e Maqedonisë, sa përshtypje më ka ba se kur, kur vdiq Shpati, Po. A kupton edhe ishim, domethënë vajtëm. Po. Sa mikpritës, Allah, sa njerëz të mirë, sa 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 shumë të qytetërum, shumë janë njerëz të mirë. Shumë, sidomos Tetova, e ka shumë qytete, mos t'i përmendim tash. Po, a, pse, a, Tetova, nga Tetova ka qenë Shpati? Nga Tetova ka qenë Shpati. Jo, kam qenë Tetovë, pra se kam qenë kur ishim në varrim Shpati. Tetovë, Gostivar, Kërçovë, Strugë, Ohër, Dibër, ka do që janë shqiptarë më gjithë që kanë bo ata për neve gjatë luftës Kosovës, si na kanë prit neve atje, na s'kena mujtë një këthy aty neve. E, mos e mori, ase ju kanë ngel pak juve, ju shqiptarëve të Kosovës ju kanë ngel pak, na kanë nimu shqiptarët e Shqipërisë, na kanë nimu shqiptarët e po, Maqedonisë, si ja u kthejmë dot, vëlla detyrën kena bë. Kaq. Kush e ka bë, ka bë detyrën. Hesti se këtu kena fjalë, muhabete të burrave. Detyrë, vëlla. Normal. Shqipe, shqipe për shqipe, shqiptar për shqiptar, normal, vëlla. Këtë në gjanë, nesër mas nesër me 90 gjanë, se unë kur vin në Kosovë për herë mikpritje, ose do m'ja ditë njeri se ekziston një perceptim, jo, ke bigu e një e tjetër, ose intereson njeriu, respektin maksimal më bajnë. Nga aty ke pompat e benzinës, ke policia, ke të tanë. Mediat të tanë. Shpesh, nuk... shpesh hasin kësi muhabete, a din, këta të Shqipnisë pak, a din, se s'ka qenë kur në Tiranë, as nuk e din. Unë kam shok, kam miq në Tiranë, që i kam njoftu prej 2005-2006, do me thonë, ma shpesh ndëgjojmë telefon se me këta shok që i kam Kosovë. Për zotin po, A për femra s'po flasim. Ja, jam i sigurt. Vdes, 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 m'ja qitë një femën që ti djalit mi që s'tem, se marrova u Marrova me u kute. Ne të pravon. Ej, çka po thot mentori? Çka ki bre mentor? Po, shumë mirë, bravo mentor, bravo mentor. E, pi që je bo bob, diçka je kthjell. Pasha zotin po. Na metëm tu tregu barcoleta, një kong Gjibani me Anisën. E ke një kong me Angela Peristerin. Angela Peristerin, konga ka qenë fillimisht me Crazy Girl, pastaj bëri përpunim para një 3-4 vjeç me Angela Peristerin, e përshëndesim, është yll në gjitha dimensionet, edhe si artiste, edhe si vajzë, edhe konga quhet Të dua. Të dua. Po. E ke edhe një kongë, kujdes mikrofonin, qysh si të duken në Big Brother, kur ta bëshin, Gjiban, kujdes mikrofonin, ti të thonë, s'ka probleme, këndoj. Jo, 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 kujdes mikrofonin. Ja, ka, ja, ka, e kam shkrujt mas e ne, e kam shkrujt për respekt asaj vajzës që thotë kujdes mikrofonin. Super. Ida, e përshëndesim Idën. E përshëndesim edhe ne, unë kisha pas qef, Masi e kemi Anisën, atë që të marrë telefon, Anis, ajo më këtu është kjo. A këtë që jenë ka? Atë pjesën e Angelës, a mund është me bo? A je Nesra këtu? Nesra, për gjë. Shkojmë pra me Anisën edhe Gjibanin një duet të Gjibanit, me bendin e Robi Plakët kur do vetë. Kthehemi pas pak. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. S'po më zinte gjumi. As mua. I ftofti? Jo, ëndrat. Të bukura. Të paarritshme. Ti je? Anisa. E ti? Gjibani. S'po më njeh, a? Jo, jo, po të njoh. Ma mirë mos u njoftë. Hajde robi plaket kur do vetë Kosova. Dëgjo si është puna, si goca dhe çuna Mësuan për mua, sa shumë që të dua. Kështu që thash, në plazh kur të pash Tek luje me detin, do hap muhabetin Ndaj t'u afrova dhe të respektova Fola më dëgjove, fole të dëgjova. S'ishe vështirë, më me dy e që mirë U tregova të lutem, më lër që të futem. Në zemër tënde, në mendjen tënde Në shpresat dhe dëshirat e tua Këto mendoja, ndërsa vështroja Plot me ëndra, ato dy sytë e tua. Po s'më kuptove, nuk më kuptove Nga pasiguria se si pushtohem. Dua të ta them, por pendohem Se si ma bën zemra kur të afrohem. Si ma bën zemra kur të afrohem. Si ma bën nëse di pse bllokohem. Ul kokën por se s'dua të lëndohem. Kur më sheh me ato sytë e tua Se si ma bën zemra kur të afrohem. Si ma bën nëse di pse bllokohem. Kej kokën pse se s'dua të kuptohem. Po të mund e disa të dua. Kosova. Robi plaket kur do vetë Ah. Me ma bo halal që ashtu kam pasa halle. Shohem do të me këcy me unë ngryte me hedh valle. Nuk të ndjek do të për fusha edhe male Se jeta prej vërteti nuk është si në festivale. Po akoma të tu se je reale E kur afrohesh afër, hum pas minerale. Një jetë të pjedestale, Claudia kardinale. Të tjera ti se frika ku t'je prova gjenerale. Të kam pas i shkëlqen në breg të detit Ceremonitë e shtetit dhe eventet e qytetit. Do të përqafoj moj të harku i tragetit Sikur Titaniku për para kiametit. Se si ma bën zemra kur të afrohem Si ma bën nëse di pse bllokohem. Ul kokën por se s'dua të lëndohem. Kur më sheh me ato sytë e tua Se si ma bën zemra kur të afrohem. Si ma bën nëse di pse bllokohem. Kej kokën pse që s'dua të kuptohem. Po të mund e disa të dua Na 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 na. Afrohem a a a a a a. Largohem a a a a a a. Kuptohem na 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 na. Të dua a a a a a a. Afrohem la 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 la. Largohem na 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 na. Kuptohem na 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 na. Të dua. Të dua Kosova, Robi plaket kur do vetë, faleminderit gjithë jeni shumë të mirë. Bravo Gjibani, bravo Anisa, bravo Bendi, Robi plaket kur do vetë, tepër kongë e mirë. Tekstin kush e ka shkruajt Gjiban? Tekstet unë i shkruaj vetë, e kam parim. Biles shkruaj tekstet e mia, po do të tregoj edhe një sekret. Unë se shkruaj tekstet edhe për të tjerë. Edhe për artista tjerë. Po edhe për artista tjerë. Edhe do të tregoj një sekret, kam shkruajt tekstin e këngës sekret të Nora Istrefit. Flori Mumajesi, komponimi... Tash, kompozimin e ka bo Flori, po. unë aso kohe bashkëpunoja me Florin për tekste. Edhe i pata shkrujt disa tekste, jo shumë, ndërmjet atyre pak teksteve që pata shkrujt, ka qenë edhe teksti i kësaj kënge. Që s'e pasna ditun, po. se zakonisht ai ka bo kështu komplet, po ai ka bashkëpunu edhe me tekstshkrues tjerë. Kështu që, cila ka qenë këtë? E kjo shka sikur ta kishim një moment, një moment, do ta tregoja një sekret, një sekret, sa herë ti më shikon jam lart, Po, shumë këngë e mirë, kona e ka pas një ditë shumë mirë. Që s'e pasna ditë. Sot duhet të mos e nashta ka njerë haran mi pagu. Jo, mi ka pagu Flori, po në që se kene i zonë. Wow, bravo. Edhe kësaj kongës me po, Angelën dhe po, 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 të pjesën e kiti po ti. E kam shkrujt për dashurinë e parë, kur kam qenë i vogël, a din, kam pas një histori, edhe ka qenë fiks kjo gjaje, dhe më thënë kjo, kjo situata, në Shëngjin ka në si, si situata. Si, si dhe më thënë, kur luja me detin, të hap të klozja me detin, të hap muhabetin, prandaj t'u afrova e të respektova e gjithë kjo gjaja. Do më thënë kjo skena ka ndodhë në Shëngjin. Shëngjin. Çfarë gjenerate je më fal? Unë jam brezi 81-shit. 81-shit, po. Që e ke maj, jam i lashtë. Maj vogël se unë një 3 vite. Pse more? 78-ës jam unë. Që po gocën vajzën e kom këto, vajzën e kom këto. E kom bo me atë djalin e miqës. E, që i bo jo, po, me djalin të miqës sot. Jo, ti po do kësh ma i vogël. Jo, a 78-a sakt? 78-ës tash para pa i muj. Tash e ka pas ditëlindjen. 48. Ti gëzosh. Faleminderit. Edhe shkofsh kështu me këtë vibe që e ke, me këtë paraqitje. Se ky plaket kur do vet. Ta ma më robi plaket kur do vet. Unë unë jam jam duk pak më më shumë para një 5-6 muaj, po me çto tre agra çto tableta. Mos e leni. O po ta përtrishin. Komën. Ë në rregull është, vetëm unë e kisha pas qef para se me bo lojën. E kemi një, kemi me aktru. Po. Ti që ke shumë kështu Energji paske si me të pas kushëri, ishalla s'të kom djalë të mixhës. A, jo, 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 ishalla. Së më ke, ta thamë unë, ta, ta garantoj. Sigur. Me telefon, ka me na thirrë dikush telefon, ta shofim me kon, kemi me aktru. Kështu që ta shofim kush. Po para se me fillu me atë pjesë, Hepsi, pra, kjo është rubrika Pulat e Robertit nga Hepsi. Hepsi non-stop me, me do, me do të reja, me do të që bën njeri, në cilën pikë me shku, s'di sa pika i kanë. Edhe në Shqipëri kanë hepsin. E ma e reja... Na ka papu te Bigu. A po? Po, po edhe në Big kanë qenë sponsorat. Biles, po. mos bëj gabim, kur jam fut herën e dytë, që masi më patën nxjerrë me zarf xhie, që jam fut herën e dytë, jam fut me, me kutijat, me pulat e hepsit. Me kutijat e hepsit, po, me pulat e hepsit. Kështu që e kam fat, hepsit. Super. Crispy Beef Burger është produkti ma i ri në heps. Super Crispy Jashtë, juicy mrena. A, crispy jashtë, juicy mrena. Po. Që kom qesh, shtu kërë juicy mrena. Po dhe? Mirë është, mirë është. A, dhe çka e bën diferencën? Salca speciale e hepsit ajo që e ndron komplet lojën. Do me thonë, do të me shku me provu gjithë qysh crispy beef burger edhe na folim prap mandej mas të provoni. Uh, super shije, super produkte, Shumë pika, shumë faleminderit që jeni pjesë e Robi Plaket Kudo Vet. E për adhuruesit e mishit të pulës, Mini Fingers është gjithashtu tjetër produkt i hepsit që duhet gjithqysh me provu. Copsat, krokante të pulës vinë në tri sasi të ndryshme. 5, 8 edhe 10. Msheli sytë. Crispy Beef Burger dhe Mini Fingers mundeni mi gjetë në çdo pikë të hepsit, pra mos e leni pa i provu çmimi i lirë i mirë. Edhe njëjtë të tovës së konë në Belgjikë dikun një farë organizatori. Okay. Thëshëm, a po na nalë me hongër dikun bukë se atin pastaj në koncert s'kemi aty është shim. A nalim e tha të një mikimi këtu, tha një shokimi, tha hem lirë, hem mirë. Thesha, jo, la edhe lirë, edhe mirë, nuk ka, po një me hepsi i kanë çmimet për toke, ama i kanë tepër, tepër të mira. Kthehemi pas pak me rubrikën e hepsit. Hepsi pro, kush është ma i forti? Heps, faleminderit që je me neve, kjo është pra rubrika ma e lezetshme. Edhe sidomos në këtë sezonin e re kemi producentën Forca, që çfarë emri ka Forca? Forca, super emër paska. Po, tash e shofim që na ka pregadit. Hajde, he. Ta shohim. Duhet mu forcu kogja mirë. Hajde. Se zakonisht i kena pak ma të lehta, i kena pak ma funny, po unë e sonte për herë të parë po tutna. Pse po i fërkon durt? A ke qa që keq është, a? Jo, shumë e mirë. Unë e I shkon formatit tanë. A shkon formatit tem? I shkon. Po shkojmë pra, pe respektojmë musafirin, këto e lajmë dytin, ti bane e para. Se kush është i pari, është bajraktari. Lexoja Santianës ta shofim kush ka me thirrë Santin. Tash para se me ta bo pyetjen, veç një pyetje para pyetjes. A rri ma shumë me shok a me shoqe? Me shok. Me shok. Tashi, të merr një shok që ke kohë pa fol me ta, nuk të ka marrë në telefon këtu e shumë kohë. E tash out of blue, a din nga s'kërkun, veç të merr në telefon, thot, Santian, po më duhet makina, se du me dal me i femën. Qa kishe bo? Po, A ka thirra? Po se tu po zgjidhja vetë do të pak telefonin se po na bjen. E më telefon i shkret. Qa ki me hek sonte? Shumë. Alo. Ku je bre zemër që sos ta kum një zonin? Një shok, pika nodës pas ka ardhë. Qa e të thonë bre? Kur je ardhë? Sa ki me nejt? Sa ki me nejt? Kerrin a? Kur ju kum nal une kerrin juve? Kur? Se kur s'të kum pas kerr? Hajde zemër merre dhe t'lon e ki. Sa im këthy pi pes e lava, hajde merre. Ashtë i Kanadës? Po. Qka për lip, karin për lipa, karë kësha, po. Jo, po po, frëngjisht në pjesën. Ah, frëngjisht në pjesën e nej, po, ka... Hajde bre zemër merre kerrin, unë kur s'i kum nal kerret, as shokëve, as shoqeve, as heq kërkuj. Kur dush, e din ku e kom banesën, hajde. Hajde, qa. A, për ndryshe kerrin, po. kur s'ja kom nal kërkuj. Jo, jep. Gjithë. Osht që ashtu, dikush a din e ka problem kerrin m'ja dhonë dikujt, a din se një me. Se di, se... pak, po... Ti se ki problem. Varet se kuj, varet se kuj. Ama, a keni ndëgju që për Gjakovar thonë që në koprac kështu, a din, na thonë E kam ndëgju, po s'më pëlqen, s'më pëlqen, se... S'është e vërtet? Ja, unë nuk... Me thonë që shpresin këta... Tre bajraqet Mirditës janë tarë me për Gjakovën, e du shumë Gjakovën. Ja, kështu që... Edhe për Shqipëni thonë për Gjirokastrën. Edhe bash janë çuna gangsterën, e bash janë bujarë. Lidhje s'ka ma, po, që të po, betohen, kjo kanë met prej... Unë jam Gjakovare, Më ngucin që të ka bashkë. Gjysë Gjakovari jam unë, bash nonën e kom pas bash Gjakovari, kështu që koprac nuk jam heq. Asë të t'ja marrë të shadin. Kush është i dyti? Gjibani. Gjiban, ti ki me thirrë dikon. Okej. Muhabeti jo kështu. Njëri nga reperët ka thonë se Gjibani është më shumë showman se sa reper. Pa televizionin, s'kishim folë për të. Do me thonë, mos me qenë televizionit, e kështu që ke qenë Big Brother, s'kishim folë për ty kur ti je ma shumë showman se që je reper. E merr ti n'telefon ato dhe çka ki me i thonë atina. A, po ja bit, po i bjeti Unë i bi numri, se e di kush është ai mo. Se unë se di se kush është. E di cili është ai mo. Moje ti ti këto? Alo? Si ja kalove, ça bona? Jam Gjibani. Po, pse, pse ha mut për mue, pse ba deklarata? A? Po ke ba pra deklaratën, qa e kisha deklaratën, se Gjibani janë showman, nuk a hip-hop, nuk a artist. Se reper, po. A ke thënë ti? E pse jam showman unë, se kam dalë ke Bigu? O? A s'ke një kulturë? E, po, unë jam nga repistat, jam i, i pari artist shqiptar e repist që ka nxjerrë CD me booklet në Shqipëri, une, e i pari që ka dal, ka nxjerrë CD me shpi diskografike ndërkombëtare, me Minës EMI që ka marrë Universal Music, e në, dy, në 2005-ën, ku kam qenë në 2005-ën, a, a, a di se qa repi kam ba ba në 2005-ën, qa bashë ti në 2005-ën, gjë qa basha në 2005-ën, Thote, gango, oh, oh, mos unë ndeze dhe këtë herë turbina, Gjibani dora vet, drejt për drejt këtu nga Prishtina, bëj si kur do të më ndalosh në qoftë se nuk të dhimbset shpina, mos e prish gojën për mu ta qif deklaratën Kina. Kam psikopetër gati për sulm me vetët në, dhe në rrethina, ju mbyll legenave mikrofonat sikur deputetëve Josefina, që shpëtojnë të prapanica në videoklip dhe limuzina. Ky isha unë 2005-ën, si që nga unë ma shumë showman, ti e ke fajnë që s'keni gjuhë hip-hop, blo. Hik mos hamut. Hajde. Josefina. E kishim për e kishim e kishim Se po kontash, pse po han mut me kojt. E kishim për Josefina Topallin që se po. e kam pas një tekst thot, ju mbyll legenave mikrofonat sikur deputetëve Josefina se ka qenë po. ka qenë kryetare e kuvendit edhe Bravo, ja mbyll këtë telefonin, po, ja bëj ke mute. Po, po, ashtu. Mos koj. Qa ashtu? Qërë se... Ka me më shku djali mixhës në pushim një dy javë ditë, që dënë me ardhë. A qa ke bo mirë? Bash ja ke bo mirë. Ku? Unë jam kundër këtyne lloj marrëdhanie, po këtij që ke t'ja bo mirë. E di. Çka bre, më më Që po, më më zëmë bre. Hajde, vetë. Je tu bo seks. Po e shonë në kur pa nalë. Edhe po të bën telefoni. Ti nuk, nuk e nal aktin. Po do të thonë gjatë seksit të bën telefoni. Po, po edhe lajmërohesh, se është tu thirrë një femën tjetër që të pëlqen shumë. Që ashtu qysh je, po po. Do me shoh qatë thirrje, edhe po, qysh Po, që aty e ki telefonin, po. E qel telefonin dhe e femna të thotë. Robert, jam tepër keq edhe kam shumë nevojë me ta ni zonin. A mundesh veç një strofë të shkurtër naj kongës me ma knu qishtu përmes telefonit? Qysh ja bën? Një strofë cilës do kongë, a? Se zonin do me ta ni. E zonin. Amo ti, je ka din ku je? Deri aty ke puna, deri ke puna kënimit kongës, kjo të ka ndodhë për vërteti, se kam nigju si histori. Ndodhë ka, po nuk e di a të kanë thënë me i knu kangë. Po kur ke qenë tu bo seks, të ka ndodhë se të kanë marrë në telefon. Po, unë zakonisht e bëj silent, jo, të ka ndodhë. Që mos me të pengu, po ka ndodhë. E po, ke një shok në Londër, e ke një shok, e ka po. një pizzeri, ai ma ka tregu historinë. E përshëndesim, Hammersmith e ka pizzerinë. Po, bravo. Hajde. Amo kongë. Konga, jo për kongë, s'o problem. Se je. Alo. Jo në fitness jam kone. Po? Jo, po s'po thonë ty me këto këtë. Qysh kong? Një refren, të shkurt, a? Qysh e mu shry, me mu shry, se në fitness kesh kum, kum gojtë e kum ushtru. Jo, jo, mrena. Jo, be kësaj pjë thë. Qysh? Qe, qe, një kongë shpejt, ama më së më thirë se kom nevojë edhe mu të shkron, që tash e me shku mi pi ato proteinat e sene, nësë më pengo. Cilën kongë? Ma ka dal gata. Kur njetë se kisha kop telefonin. A me naj shok po, se na kena që mu fri me shok. O, pëllone! Që, që ka merën, a me telefon shpisë, jo, po. O, ti në e femë që të pëlqen. O, për jorgë, po ka? Për jorgë, se... A u dordha! E, ta, ta të Maqedonisë thojnë, a u dordhe. Në Shqipëri thojnë, a u prishe, na thojnë... Kuku. Ku, se di... E, amo, ti, ti telefonin e ke hap, po nuk e knu. Ja, me knu nuk kum knu, po me telefonin e Telefonin e ke hap, sa histori e vërtet se ma kanë thënë. Është histori e vërtet se... Ma kanë thënë. Shokët kur thirin edhe me qëllu naj femën që se ka problem, jo, shokët, more, po, jo, nuk të kanë thirrë shokët, ka marrë femën tjetër. A ti bet... Unë po të tham, unë e di si histori, ti më thua. A ja ke tregu, a ja ke tregu që histori forcës të e forca e ka shkruar. Jo, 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 veç rastisi vëlla, bota e vogël shumë. E pse livrit qa, bën me di? Ha? Pse livrit qa? Pa jo së qeke. Po, jo, a di pse dush me livrit ka pak? Që për me konë edhe zoni pak që është në regletë. Me tempo, a di. Pse ju s'livrit ti kur bëni seks, a? A qikë një mërë ju gjenerata të reja. A ka nuse? A ta tregoj për çalit me çfarë? Hajde, mos ta harroj edhe unë, mos ta harroj. Hajde. Se ishte një herë një bjonde, tash ishte një polic, ene ju krujt koka, edhe pa, nuk e hoqi kapelen edhe e krujti koka. Po. E tash kjo goca i thot, se se e thot, po ti thot, ju polic thot, a thot shumë budalle jeni, pse mori thot kjo, thot qysh thot kruhet koka, thot se heq kapelen e krun mbi kapele. Pa ti tha, ti tha kur të kruhet, tha, ashtu tha, bytha tha. Kur kruhet bytha tha, ai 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 e tha, po. Edhe bash respekt për policinë, se bash janë yje, i dum shumë. A Një, një, një njeri kishte dalë nga burgu mas 20 vjete, edhe ishte ulë në park. Edhe një gru aty me, me, me i fëmijë të vogël. Edhe ai fëmiu i thotë mamit, mami, mami, si kam ardhë në këtë jetë, si më ke bo? Po, mami ka marrë ca tableta, ca gjilpana, vaksina, edhe kështu të kam bo. Edhe ky thotë, më falë zoj, A nuk po të shiheni mo si përpara, tha? Shihet pidhe, tha mo si përpara? Që janë këto llofe, vëlla? Gjibani, faleminderit që ishe pjesë e Robit në këtë goverë, në këtë dosh për zotin, po. Shumë faleminderit. Ku, ku që na kënaq? A e bojmë për fillimit? Se shumë serioz jam konë. Ishte kënaqësi me pas Gjibanin, Gjiban, a ki me përshëndet Po, përshëndes Kosovën me rastin e pavarësisë, edhe përshëndes shqiptarët kudo që janë, Edhe përshëndes gjithë organizatorët e koncerteve, doni s'doni, ta dini mu populli më nigjon, ene po nuk më futet në koncerte, me më nigju kanë me më nigju. Kështu që unë pa bukë nuk ngelem, vetëm keq i bani vetes tuaj. A, s'jau ka ros! Edhe na i përshëndesim fansat e Gjibanit, edhe Robi Plakut kudo vet, subscribe YouTube kanalin Robi Plakut kudo vet edhe në Facebook, edhe Kongët e Gjibanit, se forca. Atë e kam këngën e re, këngën e re çika, çika Kosovare, e keni në YouTube. E keni në YouTube, plus na e përfundojmë emisionin me kongën Kujdes mikrofonin. Kujdes që më kujdes mikrofonin. A, jo, konga është kujdes mikrofonin. Po, subscribe, YouTube, kanalin Robi Plakut kudo vet, shumë mësafir të mirë kena me pos, pasha që të cëpët pulës të hefsit. Që ditë që muni që shkena me hongër, forcë, hajde se ty duhet mas shumë ti. Që se në këna mropa, ju dojna shumë, shifemi t'dielën tjetër. Ciao. Bye. Yeah. Gjiba. Robi Plakët kur do vet. Klan Kosova, zua pavarësi Kosova. Sa zero la, tu në limit tu në dhe dola Kine se kot po nuk e doja Kik brava quhet loloja Me sa qipe zero la, tu në limit tu në dhe dola Kine se kot po nuk e doja Kik brava quhet loloja Ka nuk punë me pranu të vërtetën Erdhën vetëm do ikin vetëm Kanë në kallë që me ba të shkretën S'kanë qërsi me ndalu kometën Shumë pëse, më shumë pëse Shumë pjellësove me u ka me të Thaj fjallë me në vër të vë Do bije me në të vëshë Prishtina sa për të F L M K L B Nuk jam LGBT Vale të shirë që shke me të Përdor frikën kur është nevoja Ta hesh kamin po t'i ku goja Fol gabim po nuk ka kthim Këtu nuk ka dhoma me barë rëfim Si që se rola Fillu limitu në dhe dola Kine se kot po nuk e doja Ti prapa që e kjo loja E sharti me se rola Fillu limitu në dhe dola Kine se kot po nuk e doja Ti prapa që e kjo loja Kam flirtu, po kam dritu Kam dash me zemër, kam dashuru Kam ofendu, se m'kan ofendu Kam ofendu, se kam respektu Ti e e drejt, me zemër ari Ti e trotet për të të gardi Banana king, që larë të She wants the village and the bling bling Nuk jam të qa o kish Daju se po lëna Jam të një mu me pun Që jam të bo reklam Ti në shedha për dham A thu se dim shamë Unë dhe me bos respekt Po jo me mshkel me këm Sa më shqipe se rola Të luj limit të na dhe dola Kine se kot po nuk e doja Big Baba që e kjo loja Me sa më shqipe se rola Të luj limit të na dhe dola Gjibo, gjibo Se robi plaget kur do vet Robi plaget kur do vet O robi plaget kur do vet O robi plaget kur do vet. Mm-hmm.